Ky është një hetim që po zhvillohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka vetëm një person të marrë pandehur që sigurisht është ish punojës i FBI-s Charles McConigal. Në momentin që kërkesa do të vijë sipas rrugëve procedurale, kërkesa do të merret në shqyrtim. Sa herë që kërkesa të ketë firmën e Sali Berishës, kërkesa rrëzohet në zhvillimin normal të seancës së kuponit. Duhet që të respektohet rregullore nga gjithë. Ta harroj Sali Berisha apo kushdo tjetër, edhe Gazbardhi nëse doni, që mund të pengoj punën normale të kuvendit. As kryeministri i Shqipërisë, as një ministër i qeverisë shqiptare, as një autoritet tjetër i shtetit shqiptar nuk është i përfshirë në këtë hetim. Kjo është një përpjekje për të hequr vëmendjen të 21 janarit, katër vrasje, vrasje shtetërore, ku përfshihet drejt për drejti i ish kryeministri asaj kohe dhe autoritetet tjera shtetërore, u mendoj që kjo është një çështje që duhet marrë vëmendje më të madhe. I kapur në flagrancë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me dokumente me fakte të bëra publike ngado. Pra ai ka një detyrim që ti përgjigjet në fakt shqiptarve, ti përgjigjet publikut. Na përgjigjet neve në fakt, sepse ka kaq kohë që vetë se ka hedhur balt për rublat ruse, në fakt, paska qenë ky, me dolar amerikanë dhe me të korruptuar të funksionarëve të lartë të FBI, që synimi vjen vetëm paska thjesht e vetëm diskriminimin, asgjësimin e Partisë Demokratike. A i fshihet. Në fakt, ky është një moment ku spaku do duhet flasë. Rubla. Edhe pse jemi drejtuar drejtësisë, jemi nështruar drejtësisë, përsëri kemi duruar, sepse unë them, dhe besoj që e vërteta vonon, por nuk harron dhe vërteta erdhi prapë.